Përshëndetje, ky është video udhëzuesi numër 1, i cili do të mund t'ju shpjegoj se si mund të punoni në sistemin e ri të shitjeve në Beler. Mbasi jemi futur në faqen beler.eu dhe kemi klikuar në gjuhën shqip, presim emailet që do na vinë nga kompania ajrore Beler me username-in dhe passwordin për të loguar në zonën e agjensive. Në zonën e agjensive, siç e shikoni, logimi bëhet si agent udhëtimi, përmban zonën e kodit të agjensisë, ID-së së agentit dhe fjalëkalimin. Të treja këto do na dërgohen nga suporti i agjensive Beler në emailin përkatës. Shkojmë te emaili dhe shohim që na kanë ardhur të dy emailet. Atëherë Beleri do dërgoj një email në llogarinë tuaj, i cili do të përmbajë username-in dhe passwordin si dhe ID-n e agentit. Emaili do jetë i përshkruar në 3 gjuhë, në shqip, në anglisht dhe në italisht. Emaili do duket si ky këtu. Në shqip, në anglisht dhe në italisht. Në fund të emailit gjenden të dhënat përkatëse për agjensinë tuaj, të cilat do ju mundsojnë të logoheni në sistemin e shitjeve. Atëherë marrim me radhë agency code. E selektojmë, e kopjojmë dhe shkojmë dhe e hedhim te kodi i agjensisë. Shkojmë prapë te emaili, selektojmë ID-n e agentit. Kthehemi përsëri te fusha dhe e hedhim në fushën ku thot ID-ja e agentit. Shkojmë prapë ke emaili për të marrë passwordin kësaj radhe. E kopjojmë dhe passwordin. E hedhim atje ku thot fjalëkalim. Dhe në këtë moment jemi gati të logohemi për herë të parë në sistemin e rezervimit Beler. Klikojmë mbi butonin login. Dhe sapo futet për herë të parë në sistemin e shitjeve Beler. Faqja e parë që hapet është faqja automatike e cila mundson ndryshimin e passwordit të logimit. Në mënyrë që të ndryshojmë passwordin e logimit dhe për të vendosur një password të thjeshtë të cilin mund ta mbajmë mend, kthehemi edhe një herë tek emaili i cili na ka ardhur tek Beler në adresën tuaj të emailit, e kopjojmë passwordin, e hedhim ke fusha e cila kërkon passwordin aktual dhe te fushat e tjera do vendosim passwordin ton të cilin mund ta kemi më të thjeshtë. Po marrim një shembull, po vendosim passwordin test 123. Duhet ta konfirmojmë passwordin e ri. Test 123 dhe bëjmë dorëzojmë passwordin. Në këtë moment passwordet e hyrjes në sistemin e ri të Beler kanë ndryshuar dhe nga passwordi që është dërguar në fillim jam bërë test 123. Në fushën e dytë që shikojmë këtu është passwordi i përdorimit të kreditit. Ky është një password i ri i cili Beler ja mundson të gjitha agjensive për të rritur nivelin e sigurisë në përdorimin e FIDO-s. Passwordi i përdorimit të kreditit kushtozon agentin apo agjensinë që të mund të shohë çdo gjë në sistemin e shitjeve, por të mund të mos e kryej konkludimin ose blerjen e biletës pa pasur passwordin e kreditit, passwordin e përdorimit të FIDO-s. Passwordi i përdorimit të FIDO-s do vinë në një email të dytë në adresën tuaj të emailit, të veçantë nga emaili i parë që ju erdhi nga Beleri dhe do jetë qartazi i shkruar në këtë mënyrë.
Travel Agency Credit Usage Password. Emaili e hapim. Emaili do jetë shkruar edhe ky në 3 gjuhë, do jetë shqip, anglisht dhe italisht. Po ta shikoni, agency code është i njëjti me agency code që na erdhi në emailin e parë, agent ID është i njëjti me agent ID që na erdhi në emailin e parë, ndërsa credit usage password, passwordi përdorimit të FIDO-s është ndryshe. E kopjojmë këtë password, njësoj siç kopjuam passwordin më parshëm, dhe shkojmë në faqen ku jemi loguar te Bel Air për ta ndryshuar. E hedhim passwordin në fushën e përdorimit të kreditit aktual, dhe në fushat kur kërkohet passwordi i ri, mund të vendosim të njëjtin password të cilin vendosëm te logini, pra mund të vendosim passwordin test 123, ose për arsye sigurie mund të vendosim një password tjetër. Atëherë vendosim te krediti 123 test. Të njëjtën gjë 123 test, të njëjtën gjë vendosim dhe në fushën tjetër dhe bëjmë dorëzimin e passwordit. Në këtë moment ju jeni loguar në sistemin e ri të shitjeve Bel Air, keni bërë ndryshimet e passwordeve si përsa i përket loginit, ashtu dhe si përsa i përket përdorimit të FIDO-s. Rivendosja e passwordit të agentit mund të bëhet duke vendosur në fushën aktuale ID në agentit, dhe mbasi kemi klikuar në rivendos passwordin loginit të agentit, mund të ndryshojmë duke e fshirë apo duke e dorëzuar respektivisht. Mbasi kemi bërë të gjitha ndryshimet përkatëse përsa i përket passwordit me të cilin duhet futemi në sistemin e shitjeve, mund të shikojmë panelin e brendshëm të sistemit të shitjeve. Në panelin e brendshëm, në anën e djathtë, shikojmë agent udhëtimi, cilësimin, do shikojmë emrin e agentit, ID-n e agentit, profilin e agjencisë, emailin e agentit, i cili është përfshirë ose është dorëzuar në kontratën në cilën ai ka bërë me kompaninë ajrore Bel Air, numri i telefonit të agjencisë dhe krediti disponueshëm i cili përfaqëson FIDO-n, të cilën agjencia ka në përdorim. Në mënyrë që të shkojmë në panelin kryesor, do vazhdojmë te menuja e administrimit. Klikojmë te menuja e administrimit, dhe në moment shfaqet menuja në të cilën ne mund të vazhdojmë të prenotojmë bileta në sistemin e ri të shitjeve Bel Air. Ky ishte sesioni i parë për logimin në sistemin e ri të shitjeve Bel Air. Të gjitha menut në krahun e majt do shpjegohen në tutorialet e tjera që do jenë në vazhdim. Ju faleminderit.